Ora T. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Në Tiranë sot mbahet samiti i procesit të Berlinit për Ballkanin Perëndimor, kryeministri Kurti takon kancelarin Scholz. Von der Leyen tekson se marrveshja e Ohrit është baza për pajtim ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për shkallëzohet situata në kufirin mes Izraelit dhe Libanit, Hezbollahu sulmon trupat izraelite. Moti sot i vranë, temperatura maksimale e ditës pritet të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mëngjesit në Radio Kosovë. Me ju në vazhdim do të jem unë Valtona Kelmendi, operator në transmetim Fitim Rama, ndërsa redaktori i edicionit Pajazit Krasniqi. Samiti i liderëve të procesit të Berlinit do të mbahet sot në Tiranë, ku do të marrin pjesë kryeministrat e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, pjesëmarrje në këtë samit e ka konfirmuar dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, e analist në Kosovë, duke folur për pritjet nga ky samit, thonë se atje do diskutohet edhe çështja e sigurisë në rajon pas ngjarjeve të fundit në Kosovë. Albana Bajrami. Samiti i liderëve të procesit të Berlinit për herë të parë mbahet jashtë kufive të Bashkimit Evropian në Tiranë. Analistët në Kosovë thonë se temat që do të trajtohen në këtë samit do të jenë me interes për të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa theksojnë se atje do të diskutohet edhe për çështjen e sigurisë në rajon pas ngjarjeve të 24 shtatorit në veri të Kosovës. Analisti Shqiprim Pula tha për Radio Kosovën se zhvillimet e fundit në Kosovë me sulmin ndaj policisë mund të ketë zbehje të vullnetit politik, por që sipas tij nga mbështetësit e procesit të Berlinit priten udhëzime të mëtejshme për të ardhmen e rajonit. Se sa do t'jen me efekt sugjerimet e europianëve në këtë rast Bruxellit zyrtar kundrejt palëve të përfshirat mbetet për tu parë, por ajo që parë shumë e rëndësi është ndryshimi qëndrimeve që duhet të bëjë Serbia zyrtare kundrejt shteteve në Ballkan, pra për të tregu një fqinjësi, për të tregu një korreksi, për të ndërtu ato raporte korrekte të cilat i kërkon Bruxellit zyrtar, e që realisht në teren nuk po duken të tilla. Edhe analisti Arta Tahiri tha për Radio Kosovë se një nga temat kryesore në takimin e procesit të Berlinit është edhe ajo stabilitetit rajonal, konkretisht Kosova. Në sigurisht që me sulmin terrorist të ndodhur në Bansk, do jetë një nga pikat kryesore dhe siguria, pikërisht siguria në kufirin do të thotë mes Kosovës dhe Serbisë, dhe një temë e cila duhet të diskutohet dhe do diskutohet, por e rëndësishme është që të mirën masa konkrete që të krijohet një situatë stabiliteti dhe jo destabiliteti siç është tani më në atë zonë. Pjesëmarrjen në këtë samit e ka konfirmuar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Procesi i Berlinit është një iniciativë që synon rrjetjen e bashkëpunimit rajonal në Ballkanin Perëndimor dhe dhënien e ndihmës për integrimin e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Ai filloi dhe u prezantua me 28 gusht 2014 nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Në këtë samit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti pritet të takohet me udhëheqës të lartë evropian. Zyra e kryeministrit ka njoftuar se Kurti në marginat e samitit do të ketë takime bilaterale përfshirë atë edhe me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka thënë se marrveshja e Ohrit është themeli për pajtimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një konferencë për media me kryeministrin Edi Rama, ajo ka theksuar se të dyja vendet duhet i rikthehen dialogut për të normalizuar marrëdhëniet. Grupet më të mëdha politike në Parlamentin Evropian e kanë përfunduar draftet e propozimeve të tyre për një rezolutë për marrëdhëniet Kosovë-Serbi dhe incidentet e fundit armatosura në fshatin Banjsk në veri të Kosovës. Ndonse pritet të kërkojnë vendosjen e masave ndëshkuese ndaj Serbisë, ata kanë qëndrime të ndryshme nëse duhet të prezantohen më njëherë apo vetëm nëse vërtetohet se Beogradi zyrtar ka lidhje me sulmin terrorist në veri të Kosovës. Pajazit Krasniqi. Eurodeputetet nga Partia Popullore Evropiane, grup politik më i madh në Parlamentin Evropian, janë të mendimit se duhet të dënuar për krahja që u ka dhënë Beogradi zyrtar autorëve të sulmit terrorist në Banjsk të Kosovës. Por ata nuk do të insistojnë në gjuhë ashpër dhe dënime a priori ndaj Serbisë, për shkak të kundërshtimit të disa anëtarëve partiak të grupit, të cilët, siç raportojnë mediat serbe, vijnë kryesisht nga vendet që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës.
Partia Popullore Evropiane dhe të Gjelbrit janë pajtuar që Serbia duhet të ndëshkohet, por vetëm nëse hetimi tregon lidhjen e shtetit me incidentin në Banjsk. Ndërsa socialdemokratët besojnë se Serbia është de facto përgjese për ngjarjet e 24 shtatorit dhe se ajo duhet të dënohet më një herë për këtë, si dhe për veprimet e mëparshme, të cilat sipas tyre nuk kanë shkuar në favor të bashkëpunimit dhe qetësimit të situatës. Sot në mbrëmjen e Strasburg, në marginat e ditës së parë të sesionit të Parlamentit të Bashkimit Evropian, do të mbahet takimi përfaqësuesve të grupeve politike nga Parlamenti Evropian, ku do të paraqesin draft propozimet e tyre dhe do të bien dakord për versionin përfundimtar të tekstit të rezolutës për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, si dhe ngjarjet në Banjsk. Votimi në seancën plenare është caktuar të ajtën më 19 tetor në mesditë. Rezolutat e Parlamentit Evropian përfaqësojnë qëndrimin zyrtar të atij institucioni, por nuk janë të detyrueshme për institucionet të Bashkimit Evropian apo shteteve anëtare. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Fiola Van Kramon përmes një postimi në rrjetin social X i ka reaguar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e quajti atë naziste. Kramon ka thënë se është mikja më e madhe Serbisë demokratike, derisa ka shtuar se duke u krahasuar me nazistët, Vučić tregon dobësinë e regjimit të tij autokratik. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se këtë javë Kosova i ka nënshkruar tri marrëveshje me Bankën Gjermane për zhvillim, qeverinë e Zvicrës dhe me Bankën Botërore. Këto marrëveshje përfshin 61 milion euro për një park të energjisë diellore, 9 milion euro për të rritur efikasitetin e ujësjellësit dhe 9 milion euro për riparimet e ujitjes për të mbështetur fermerët, ka shkruar Kurti në platformën X, duke shtuar se 79 milion euro janë darë për zhvillimin e Kosovës. Me 15 milion euro hua të marra nga qeveria, Telekomi Kosovës synon që deri në fillim të vitit 2024 të përmirësoj cilësinë e rrjetit 4 dhe 5G. Kështu u tha për Radio Kosovën kryetari sindikatës së punëtorëve të Telekomit, Lahmi Bala, i cili shtoi se këto mjete do të kthehen me dividend. Arbenita Marmulaku. Qeveria e Kosovës ka miratuar kërkesën e Telekomit për huamarrje prej 15 milion eurosh për projekte investive në këtë ndërmarrje. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të Telekomit të Kosovës, Lami Balaj, i tha Rrimi Kosovës se këto mjete do të jenë ndihmëse madhe për Telekomin. Ai tha se 100% do të rregullohet rrjeti me 4 dhe 5G. Këto 15 milion do të jenë ndihmëse madhe për Telekomin e Kosovës, do të jenë për investime të cilat nuk janë kryer dikon para 10 vite, kur rrjeti ka qenë totalisht i dëmtuar. Tashmë me këto mjete të cilat është nënshkruar kontrata dhe janë dedikuar për Telekomin e Kosovës si bajs, do të bëhet investime në centralën, komplet centralën e Varës, e pashtu do të jenë 200 antenat e Varës, të cilat do të jenë me 4G dhe një pjesë e madhe do të jenë edhe me 5G. Këto investime që do të bëhen do të arrisin cilësinë në 100%, por se do të rritet cilësia nuk do të ketë probleme më. Bala i tha se problemi me rrjet do të marr fund në fillimin e vitit 2024. Ai tha se tashmë veç kanë filluar në disa qytete të bëjnë rregullime. Pas këtyre investimeve të cilat do të përfundojnë në fazë përfundimtare deri dikon nga muaj 3 ose 4 i vitit 2024, unë nuk besoj që vola do të jetë 100% ava ashtu siç e kanë kërkuar, kanë kërkuar ava konsumator. Po ajo që është më rëndësi, më thon është që si vjetë tashmë pjesa një pjesë e modhe gjelonit dhe frizojt janë rëgullu, tashë fillon pjesa e Prishtinës dhe qiteteve të tjera, dhe unë besoj deri në vitin e ri dhe të shien ndryshimet drastike në vojtë. Për mjetët e huazuara, Balaj tha se do t'ja kthejnë qeverisë me dividend. E Ministri Financave Hekuran Murati ka thënë se kredia prej 15 milion euro do të shërbej për investime në pajisje dhe sisteme telekomunikuese dhe për mirësimin e shërbimeve nga Telekomi. Situata e përgjithshme nga helmimi i dyshuar nga ushqimi gjatë pasdites të së shtunës ka filluar të shkoj drejt normalizimit, ka njoftuar komuna e Malisheves. Deri tash, 215 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore që dyshohet se janë të lidhura me helmimin në një lokal në Malishev. Lokali, ku dyshohet se qindra persona u helmuan, u mbyll nga agjencia e ushqimit dhe veterinarisë, ndërsa pronarit i është caktuar masa e paraburgimit prej një muaji. Lajme nga bota.
Luftëtarët libanez të Hezbollahut kanë sulmuar të dielën trupat izraelite të vendosura në zonat pranë Kufirit. Izraeli u kundërpërgjigj me sulme ndaj Libanit, ndërsa paqëruajtësit e OKB-s paralajmëruan se bën shit kufitare po përshkallëzoheshin. Shkëmbimet e zjarrit sporadik për gjatë kufirit të Izraelit me Libanin gjatë javës së kaluar kanë ngritur shqetësime se luftimet me militantët e Hamasit në Gaza mund të përshkallëzohen në një konflikt më të gjerë. Parashikimi i motit. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës për sot paralajmëron më të vranët dhe më të ftohtë. Temperatura maksimale ditës pritet të arrijë në 16 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendjen.